Shiko ndëruar, mirë mbroma, mirë se vini në Libero. Jam i lumtur që po takohemi përsëri bashk edhe në këtë javë të re. Në vijimsinë e kësaj sezone të Liberos, siç e dini, çdo të hënë kemi përzgjedhur dhe kemi përcjell tek ju histori frymëzuese nga njerëz të cilët dhimbjen e kanë përjetuar deri në palc dhe për cilët jeta nuk ka qenë fare e lehtë, ashtu siç nuk është për asnjërin prej nesh. Shpërndarja masive e këtyre historive na ka treguar qartë azi se ajo çfarë kemi menduar dhe kemi pasur për synim është arritur. Edhe ata të paktët njerëz të cilët na kanë kritikuar, jam i bindur se megjithatë janë frymzuar prej atyre historive dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse fundja historit ishin edhe për ata, si për gjithë të tjerët, pas të dallim. Edhe sonte në fundin e kësaj sezone do të shpërfaqim mbi të gjitha një mesazh thelbësor, kryesor, shumë të rëndësishëm, të cilin shpesh e harrojmë dhe nuk duhet ta bëjmë një gjë të tillë. E kemi vetëm një jetë. Teksti që do të sjell vijim ka kohë që çarkullon nëpër rrjetet sociale dhe kur e kam lexuar më ka lënë shumë përshtypje. Ky tekst shtron pyetjen dhe jep përgjigjet se ku do të jemi të gjithë ne dhe ajo që bëjmë pas 150 vjetësh. 150 vjet nga tani, asnjëri prej juve që e dëgjoni këtë që po e them sonte, nuk do të jetë i gjallë, pas një dyshim. 70% deri në 100% e gjithçkaje për cilën po luftojmë tani, do të harrohet plotësisht. Nëse i kthehemi rrugës së kujtesës, në 150 vjet para nesh, do të jetë viti 1873. Asnjë nga ata që e mbanin botën mbi kokë atëherë, nuk është i gjallë sot. Po thuaj se të gjithë ne që e dëgjojmë këtë, do ta kemi të vështirë të përfiturojmë saktësisht fytyrën e dikujt të asaj epoke. Ndaloni pak dhe imagjinoni se si disa prej tyre i tradhtuan të afërmit e tyre dhe i shitën si skllëvër. Disa tradhtuan antarët e familjes, vetëm për një copë toke, ose për ca patate të skuqura, ose për pak krip. Ku është buka, kauqi, pasqyra apo kripa që përdornin për të mburur atëherë? Mund të na tingloj qesharake tani, por kështu jemi ne njerëzit ndonjëherë, veçanërisht kur bëhet fjalë për para, për pushtet ose për pjekje për të qëndruar të rëndësishëm. Ju mund t'i mbani në mend ditët tuaja në shkollën e mesme. Për shembull, se si disa njerëz luftonin dhe bënin kaq shumë gjëra të paimagjinueshme, vetëm që emrat e tyre të futeshin në listën e ngushtë midis atyre që donin të bëheshin perfekt në shkollë. Por sot, askush në atë shkollë për momentin nuk e kujton që ju madje keni studiuar atje, pavarësisht nga populariteti juaj në atë kohë. E tani, imagjinoni se çfarë ndodh pas 150 vjetësh. Edhe kur pretendoni se epoka e internetit do të ruaj kujtesën tuaj, le ta marrim shembull të njohurin Michael Jackson. Michael Jackson vdiq në vitin 2009, vetëm 14 vjet më parë. Imagjinoni ndikimin që Michael Jackson kishte në të gjithë botën kur ishte i gjallë. Sa të rinj të sotëm mund ta kujtojnë atë me frikë? Do me thonë, nëse e njohin. Në 150 vjetët e ardhshme, emri i tij kur të përmendet, nuk do të ketë kurfar kuptimi dhe nuk do të thotë asgjë për ata. Prandaj, le ta marrim jetën më lehtë. Askush nuk do të dalë gjallë nga kjo botë. Toka për cilën po luftoni dhe jeni gati të vrisni edhe njerëz, kujtojeni se dikush e la atë tokë. Personi është i vdekur, i kalbur dhe i harruar. E njëjta gjë vlen edhe për paratë, pushtetin dhe të tjera gjëra. Ky do të jetë edhe fati juaj. Në 150 vjetët e ardhshme, ato që do të vinë, asnjë nga automjetet apo telefonat që përdorim sot për të mburur, nuk do të jenë më të rëndësishme. Prandaj, ju lutem, merreni jetën më lehtë. Lëreni dashurinë të udhëheqë mes nesh. Le të jemi sinqerisht lumtur me njëri tjetrin dhe për njëri tjetrin. Asnjë keqdashje pa përgojime, asnjë xhelozi, asnjë krahasim. Jeta nuk është garë. Në fund fundit, ne të gjithë do të kalojmë në jetën tjetër, në botën tjetër. Është vetëm një çështje, se kush arrin i pari atje. Por pa përjashtim, ne të gjithë do të arrim atje një ditë.
Kujtoj shni pra fjalet e historisë sontme, ndërsa tani të rikthehemi të tema e përzgjedhur për këtë të hënë. Vera ka mbritur, është koha për pushime, mundësia ideale për të ngadalësuar ritmin e vrullshëm të jetës sonë të përditshme. Prandaj, në këtë edicion do të flasim për pushimet, sidomos ato gjatë stinës së verës, të cilat janë aq të domosdoshme e të nevojshme për mirëqenjen tonë psikologjike, por edhe ato fizike. Me ne sonte në studio janë Dafina Prokshi, Ana Rustemi dhe Vesa Morina Bahtjari. I mirë presim! Mirë mbrëma, mirë se erdhët, knaqësi që ju kam në Libero. Mirë mbrëma, mirë se u gjetëm, knaqësi edhe për ne. Mirë mbrëma, mirë se po takohemi. Do të flasim për pushimet, për dikënd kanë nisur, për dikënd akoma jo. Mirë po, para se të flasim, ta ndjekim një kronik dhe kthehemi në studio. Të pra ishin disa fakte interesante përsa i takon pushimeve, po e nisim aspektin psikologjik. Sa ka nevoj njeri ju të pushoj brenda një stinët dhe mi dverës kështu? Brenda stinës e verës, njeri ju ka gjithmo nevoj të pushoj realisht, e sidomos stina e verës është një prej stinave që në parem duket si stinë shumë zbavice për shkak të djelit dhe dritës, por që në fakt përçon edhe shumë stresë. Kështu që pushimet jonë të nevojshme gjdo herë, por që varësisht qysh i konsiderojmë na pushime, sepse nuk mendoj që është pushim veç me shku në dete, ose pushim pa tjetër me unis dikun në një vend superlativ. Unë e konsideroj pushim një dit kur nuk të bën alarmi, kur nuk i ki një listë të përgjegjësive, kur s'kemi ju thonë mirë mëngjesi plot njerëzve, po e ki vetëm familjen tone, edhe ki në dorë se qysh do në me kalua dit si pas dëshirës tonë dhe individuale. Ana? Po. Sa të mjaftojnë ty të pushosh? Na punojmë shumë, po na edhe pushojmë shumë. Oke, e kemi të kombinume? E kemi të kombinume. Këto ditë, se tash, kërës jam diti, jam në Bazan, në Prishtinë, edhe hejon, tha, që po talja këmoj jetën, i thosh, për që ako jetë a jem, i thosh, unë shumë punoj. Unë edhe kur pushoj, punoj. Unë kesh një avë, një jog, laptopin me vete, dherin 4 më nxezë, e ka montu emisionin që shkojke, ishte dit e ejte, djera shkojke emisionin, dherin 4 më nxezë,
online, me montazherin, ty e montu emisionin, ty e bu promën. Dhe më thonë, ti veç e ke ndru studion, zhyrën. Studion, po pra, më guptoj. Dhe më thonë, krejt, që shë planifikojnë njeri u pushimi, se mund edhe me punu, edhe me pushu. Dhe me thonë që 100% unë e punoj, ose pushoj. Êshtë kombinim. E tha ma herët, tha, mi afton mos me bu alarmi, mi afton nëse pas një list, dia ka qenë dite e djelë, nësë kom lëviz nga banesa, e vërtet, jom zhjun orën 8 më nxesë, e kom pas emisionin, edhe mi abu hizmetin, promot, reklamat, në ndisht një pas pak, shpërndarjet, i kom shkruj temat për portal, për Facebook, me i shpërndar, e tjere, tjere. Kom punu nga shpia, prap 100% s'kom pushu, po prap kom të qenë pijamis gjithë ditën, edhe aja për mu ka qenë pushim, edhe ka qenë graci. Okej. Vesa? Atëre, edhe prej aspektin dërta profesional tonit, pushimet, të më thonë, konceptohen në mënyrat të ndryshme. Pra, mundet me qenë pushimet të plajët, mundet me qenë një skje, mundet me qenë i dalje në natyrë, dëmë të një retreat, qofti korporatave, apo qofti edhe individual, familjare, tjere, tjere. Që ka une mundet me thonë, prej aspektit tim personal, është që ndoshta pushimet nuk janë vetëm ato me shku në deti dhe me shku në hajde po e quja Antalya ndoshta si destinacion, pra pushimet mund të konceptohen edhe pak më ndryshe. Si, shtrohet ndoshta pytja, ne kemi tentu me sil një koncept të rinë ndoshta të pushimeve në vend, por edhe në rajon mund dhe me thonë. Dhe këtë i kemi bo prej vitit ndoshta 2014, kur kemi fillu destinacionit egzotike me i sjell si frym të re të pushimeve në Kosovë. Pra për para ka qenë, hajde të abojmë një pushim 6-7 net në Antalya, eventualisht në Bodrum, apo një ikje kështu të shpejt të qytetit diri në Stambol, apo në Gjashëm. Mirë, po ne kemi mendu që ka hapsire dhe vendi ka nevoj për një pushim pak më ndryshe. Dhe qka kemi bo, kemi hullumtu cila destinacione mundën me qenë të përshtatshme për Kosovartë, duke qenë që na kemi probleme ende, do më thonë me viza. Shku që kemi mendu, hajde të gjemë diqka, një alternativ tjetër, se qka mi ofru populatës tonë, ndërshta edhe një kultur të re. Dhe kemi hullumtu, kemi udhëtu vetë në këto vende, i kemi prietu prej ofër, edhe kemi po hapsir që mundet ndoshta me usilë dhe destinacionit si Maldive, apo si Maurishës, apo si Tajlanda, apo Sri Lanka, pra vende që jënë pak më ljarë, por që më herë ndoshta kanë qenë mundet me thonë të papreshme. Do të fokusohemi edhe të kjo loj i pushimeve, mirë po jemi në fillim dhe e nisëm nga e përgjithshme, që gjithse si dolen disa tema, si ti kalojmë pushimet, dhe të pyetja si njerëzit kanë stres për ti planifikuar, dikush e merë obligim gjithse si të shkojnë deti. Kjo po ashtu i stresot, dikush mundet, dikush nuk mundet. Dikush e shenë rjetët sociale të tjere të nuk knaqen, e unë për ri në shpje dhe ja prishin kohën vetës. Si ti planifikojmë pushimet? Qka të kërkojmë ne nga pushimet? Jo vetëm ato të verës, po me qenë se jemi tani të vera, po flasim të... Po, në fakt janë dy faktorët të cilët e pengojnë produktivitetin... Falim? Shëndet. Apo, falim derit. Apo cilësine e pushimeve. E para është menagjimi pritëshmërive, dhe më tonë një pritëshmërit e larta, edhe e dyta është faktori social, apo ndryshe standardi social, i cili si definicion është i padukshum, po që realisht është eksistent gjithka për rrethneve. Kjo e para është në ambjendin e punës kur jemi, e mendojmë, e planifikojmë shumë pushimin, e paramendojmë që shka me shku, imaginojmë, i lidhim edhe me elementet e jetës e përdishme se qka shohim, edhe pas taj, ndodhë që, kur vjen dita për pushim, nuk shkon ashtu, ndodhë që vjen shi, ndodhë që smujme me shëndet. Dhe këto pastaj na kryojnë presion, sepse nuk përshkon që është na kena mendu. Dhe me thonë, nuk do të pi pasë pritëshmëri te për të larta. Dhe dyta, që është faktori social, jonë rjetët sociale, pa tjetër, na nuk kena qysh me ikë fakti që jemi qenje të ndikushme, njeriu është qenje ndikushme dhe në moment që jemi me një vend super të mirë në Golem, për shambull, dhe shikon një video apo një foto në Maldive, ti nuk e shion më Golemin, se pas taj me ndonë që Maldive është shumë a mirë, ndërko që ki mundësi që në Golem e u knaqë shumë a shumë nështë asisa dikush që përpon foto në Maldive. Po të pak i zbukurojnë, i regulojnë me filtera dhe ti mu shumë arazë. Po, pa tjetër po edhe duhet se cili me vepru si pas identitetit të vetë, si pas dëshirës të vetë. Me njoftë pak ti qka ki dëshirë. Jo me qenë dëshira imponu me prikti standardit të shoqëri që është kriju në rjetët sociale. Dhe menagjimi këti faktorit të dytë, bodë në mënyrë shumë të thjeshtë.
thjesht duhet njerëzit me kuptu që njerëz nuk janë si shdukën, e para, dhe dyta, rjetet sociale nuk përqojnë realitet. Besoj që kur këto të dyja kuptohen, atëherë shumë a shumë shiu pushime dhe gjithë shka tjetër. Vesa, doja të lidhe me ty, çfarë kërkojnë njerëzit për pushime? Çfarë presin te pritshmëritë, te aspekti i parë? Edhe unë këtu doashta me ndërlidh me Dafinën, ka shumë raste që ka persona që e din saktësisht se çka dojnë. E din edhe limitet e buxhetit, mirë po ka edhe raste që ndoshta na i pyesim, për shembull, a na tregon ndoshta buxhetin, e planifikum edhe hezitojnë. Hezitojnë ndoshta pikrisht për kësaj që ndoshta nisen me një pritshmëri shumë të lartë, realisht standardin social që tha Dafina e ka ndoshta diku tjetër dhe pastaj mundohem në një formë ose në një tjetër me e gjetë një mes patjetër sepse në fund të ditës duhet se cilit me ja përmbush kërkesat edhe nevojat se për këta arsye më thonë shërbim. Kështu që, po, ka shumë raste që ndoshta te kalohen pritshmërit e personave, pavarësisht spjegimeve të qarta edhe, më thonë, ideve se çka duhet realisht të presin, mirë po nuk është si dukuri shumë e shpesht në fakt, edhe që kjo më gëzon shumë. Sepse njerëz kanë fillu me u vedisu, edhe pak a shumë po e din çka po dojnë, edhe po e din realisht çka po presin në raport me atë se çka po paguhet në fakt. Ana, çfarë preti nga pushimet dhe çfarë janë pushimet mira për ty, që i shijon kështu? Deti edhe djeli. Deti edhe djeli, mjaftojnë? Mjaftojnë. Se bajrët undrëllet mua beti, vjen vera, zdo me thonë gjësysh me shkun deti, unë edhe thonë veç deti. Tre mu i verë, tre mu i deti. Shqyqër, ja kom plëcu vetës dëshiren, e kom realizu projektin Shijen e Anës, jam vetë, dhe me thonë, kokën vete, edhe i kom kry punë për shamu me gjiri me 5 javë për para me punë. Vesh për mëse me më ikë vera, gjirimi e fundit është bo para korikot në qërshor. Vera për mua shumë e shajtë, na gjatë gjithë vitit punojmë shumë, lodhemi qoftë sidomos psikikisht, gjitha ato punë, se kur ulesh edhe shaj emisionin kolaj, thë bu sa e letë pas ka bu që drejtëzime, kër e provon me vëndi. E sidomos kër e din që e kini domate edhe 200 gram mesh edhe mos i ki ato, zgëzor me dështu, se më botë pytja a ju shtron këto recete, edhe mjo që aty për që aty për e rëtë parë, një herë bon edhe servon edhe pëlqehen edhe gati. Në të s'kemi rezervë edhe domate rezervë. Ska rezervë, kur gjo s'ka rezervë. Me të parën. Me të parën, përdu me thonë është gjithë shka shumë stresuse dhe si kletë dherim për fundim. Edhe kur vjen vera, unë s'duhe me nu për punë, unë duhe me nu veç thash, deti edhe djeli, s'ka lidhe, a jom golem, a jom veri, a jom jug, a jom një tali, a jom greqi. Me rëndësi është me qenë në plajsh, me pini frape, edhe me u qetsu, unë isha një javë në jug, më pyte ma herët, sa herë kom qenë, pushim si vjetë, 4 herë dhe ishtash, edhe kom njësën prill, kom qenë prill maj veri, isha në Amsterdam disa dit, edhe një jug isha tash një javë, tash po bëj pra plane, tha, nuk banë me bo pritshmëri, e vërtet, jom njësë me familje, me një qëshorë, ndodhi diçka dikujt një antarit familjes, ushty me 6 me qëshorë, pra po anullu, tash unë e shkova me dikën tjetër, e mora që i kënë e dajës edhe shku më njëk, sepse truni që dy jafë po pret me shku në deti me ushtrim që e zlonë në plajsh, edhe kështë në qërë. Shumë ashtë një lakë. Edhe shkova, ika, thashëme, ika, edhe u knoqa, që ka dhe? Krejt janë isa me paramendu. Edhe ti ke nevoj, pas ke nevoj për pushim. Ka shumë persona që alos kanë bo pushim. E vërtet, e di. Ka shumë. Anë, cilat janë pushimet ideale për ty, ja? Ato që të pëlqenë? Prej më gjezi deri në terë në plajsh. Deti dhe djeli, ja? Deti dhe djeli, ma në hana. Po në raport me shoqërinë, shokët, shoqët, pritshmëri, që i kanë? Ska mu pritshmëri. Ta shumë një kom disa dëshira si vjetë. Oke. Po du me shku për shambull në jug të Italis, e kom pa që prej Tirane, kam pru linja me shku në Napoli, ma ndej këto, Positano, Caprion, ka 45, i kom hullum tu krejtë në Google. Edhe e flet me shoqe, dikushtot s'kom pushem, dikushtot s'kom mundësi. Dikushtot s'm lef rajere. E gore, pak shako. Po, po du me thonë, dëshirat janë të më dha. Shohem, janë agencione që reklamojnë, ka oferta, prap po thëmë, jo qdo kush ka mundësi me shku në deti. Jo qdo kush ka mundësi me shku, dikush asni herë në vetë s'ka mundësi me shku dikur në pushem. Sepse gjithë shka është rejtu sot,
para se mirë në emisionit diskutum, dje kom blej pjepën 4 euro, kom pagu pjepën, kur njecë kom pagu 4 euro? Sincerisht, kur tha pjepën 4 euro... Pjepën apo kilogramin? Pjepën e dhone 4 euro. Nuk dhe pjepën e vro. U quditas, edhe është trejtu shumë e të vërtetë, edhe pushime sot është luks. 2023 që po jetojmë, nuk nevoj jo, nevoj jo, dhe me thonë, të pak tjona ta që po shkojnë, abiden, ose qysh po shkojnë, qysh ushqehan, qysh edhe nështë. Besa si janë qmimet, si vjetë, ka levizjen për gjithësi në gjitha destinacionet? Fatë këtë sështë po, prej pandemisë tutje, sidomos si vjetë, do me thonë, me gjithë se jemi mundu me shoqatat ndryshme, turizmet e tjere tjere, do me thonë me ljobu në këta aspekt, fatkeqësisht kemi ngritje të çmimeve, ndoshta 30-40% për dallim prej viteve të kaluara. Edhe po e vrejmë pak a shumë një lëvizje kështu në rënje kushtimisht. Nuk është drastike, qysh e kemi prit realisht, të më thonë si pas statistikave që i kemi parashiku në një farë forme, kemi prit rënje matë-matë, realisht njerës po ustojnë. Edhe është një fenomen, unë të thamë Kosova është një paradoks në vete gjithmonë, në çdo aspekt. Pra nuk është që mund është me bo analizat të sakta edhe me pas pritshmëri të sakta në aspekt biznesor. Gjithmonë ka x-a dhe y-a që dalin kështu. Edhe gjithmonë edhe neve po në ndodhë. Po, këto shtrejtimet ka ndodhë për shkaktonin apo në gjithbotën? Jo, në nivel global. Në nivel global, dhe më thonë. Të gjitha destinacionet. Të gjitha destinacionet. Në theks të veçantë, ndoshta mund të them që si vjetë është Turqia, për arsye, ndoshta të tyre të brendshme financiare që kanë, pra në një inflacion pak më i theksuar atje i brendshëm, dhe kjo ka ndiku që ata pa tjetër, dhe më thonë, me ingrit qmimet, kanë tentu me bodi që ka në cilësi, në ngritje të cilësis, në raport me ngritin e qmimeve, por që për sëri, dhe më thonë, më ndoj që në ka godit, realisht më tepër e ka godit populatën, sëpse ke pas edhe një alternativ tjetër të pushimeve, por që me këtë ngritje qmimeve, paka shumë një shtreset të caktuar, fatkecisht i është pa mundësu këtë vit, dhe kjo, sincerisht, është pak e dëmshme edhe e dhemshme. Në aspektin psikologjik, si ta trajtojmë, si ta shojmë këtë pamundësin për të pushuar? Qaj që s'ka mundësi me pushuar? Me gjithë gjithë të tjera. Qfar i rekomandojmë, ose si t'ja bëjmë? Lidhja me natyren. Rekomandimet të përgjithshme nuk mundim e meja përshkak se gjithdo persone ka dëshirën e vetë. Diçka që mund pëlqen dhe që unë ndjej knatësin, do shtatë ti nuk ndjejmë për shambull. Kështu që se cilje e ka një dëshirë të vetën, dikujt i pëlqen mali, dikujt nuk i pëlqen. Kështu që mendoj që ka pjot mënyra... Ma qiti mu që ta, me mllut anë ndetjë në shkaj. Në dhurën mali. Ikin mali. Kështu që... Rënë mali. Të gjithë si pas mundësive të veta, tu e njohë të vetën, tu e ditë që ka të pëlqen ty personalisht dhe brenda mundësive. Po, veç, është bo një presion një përgjithshëm që gjithë qështë do të shkojsh në deti. Dikur nuk ka qenë. Tani, po nuk shkove në deti si të shojnë me nënqmin? Po, ama ka mënyra dhe me shkundeti ma thjeshtë. Oke, si? Guptimin me shiju detin. Dhe jo pa tjetër me fokusu ku me gjithë një vend luksos për me bu një foto luksose me postu. Me impres të tjirë, me pas impact e këtë tjirë. Dhe me thonë, mund është me shiju detin me ma pak pare, me ma pak hargjim. Une isha ndërlidhë në këtë pikë të Dafina, pra, po e tregoj rastin tim personal, ndërshta neve nga bjene edhe me pumë, po edhe personalisht të thonë ndërshta në resorte super luksoze. Mirë, po kjo nuk do të thotë që na po flasë për veti, po edhe për masën. Ku kalonë ma mirë? Pajth, mësë pa që të vitjë, mësë më të ngoshtë. Jo, që ka po du me thonë është që duhemi se cili me punu me aspektin psikologjik tonë personal. Pse? Po, shumë e vërtet që ndoshta ti mund është me shku në një resort super luksoz, por pastaj në një rethan të caktume me përfundu edhe në një resort që është një standardit pak më të ullët. Por kjo nuk do të thotë që ti mos me ishiju pushimet, ndoshta në të dyat njëjtë. Është botërisht e ditur që nështë ta 100% në të dyat njëtë nuk mundër, sepse atë që të ofronë luksi, një pushim standard nuk mundët, gjithsesi në aspektin psikologjik se cili duhemi me pregadit vetë në këtë pikë. Unë së fundi e kam bo një pushim pak më luksoz mundë me thonë, edhe tash jam të planifiku me disa familjarë, pra të familjes në ngusht me një disa persona që të shkojmë përshka këtë standardit që tha
ana që nuk e kanë të gjithë njëjtë, pra duhemi me ju përshtat. Dhe unë në këtë rast pritshmëritë e mia janë që do të shkoj në një resort, në një hotel që është mesatarisht, domethënë i mirë dhe e di çfarë pritshmërisë do të kem dhe e di që unë kam u kënaq me familjarët e mi dhe kjo ka më mjaftu. Pra unë nuk e kërkoj më luksin që kam qenë. Shpresoj që do të më mundsohet prapë me shku. Sidoqoftë jetë, unë pritshmëritë e mia do t'i kem në formatin e pushimit që do ta bëj. Pra po, mendoj që kjo është ajo që po do më lidhet edhe çto. Nuk është se e tha ma herët që është kaku me ndru destinacione për me shkrip fotografi dhe mu reklamu. Okej, okay, ekziston ajo për një kategori caktume të njerëzve, por unë mu më kara me shetit shumë, edhe dëshira ime me shetit nuk është për me shku me u reklamu, me shkrip një foto, pa tjetër që fotografia është një kujtimi bukur, por dëshira është për me pa atë vendë, e ke pa dikon dhe ke pa resulin kanë zirë fotografi, tu ka duka atraktiv për mes fotografis, e ke dëgju si emër, më ka ndodhë... Që pa ndodhë këto raste? Që në këtë rast, që tu përdu mu lidhë. E pa ta pa 2017 që në kolegu ju në Adriatiko, pa të nëzirë fotografi nga Malta, shumë pa të bo për shtypje. Edhe aty s'ka... Malta nuk është vend luks, i shtrejt, është krejt e kundër taj asoj, qa që më ka bu për shtypje, 2018 me shoqen kemi shku në Malta, ka qenë një super eksperiencë, 7 ditë në Malta, në 7 vendet të ndryshme, në qytete dhe eksperiencat ndryshme, se cili qytet me tjetrin jo më lartë se 2 km, shumë interesant. Edhe ua rekomandoj krejtve me shku, dhe më dhe s'ka pas bëj me resort luksos, turistik, ka qenë eksperiencë krejt tjetër. Të në dëshira ime, kur unë vendosi me shku në një vend, është me papë se s'kom qenë. Ata që më ndjekin Instagram e din që x-are... A të ndodhë që zhgënjehesh me vendin, thu, po s'qenë ka ashtu si në foto? Jo, si më zhgënju, asë një herë, dhe i tash. Jo, edhe une nuk kam shumë pritshmëria, po kuptan, une e di që qëra, une e thom edhe 2 dit me shku dikon, që bre, 2 orë me në ndoa prej Prishtine, 3 orë, veç është ajo qëtësia shpirtrore dhe psichike, sepse po ndronë ambijend. Pe din, po e gëzon trunin edhe vetë vetën që hej, nesër ki mu zgju herët, edhe ki me vozite dhe ki me shku filan venin. Edhe nështë, nuk paguhet ajo. Oke, faleminderit shumë, do të bëjmë një pauzë, muzikë, dhe këthejemi, bisedojmë aty ku e lamë. Drilon, skena për ty. E si rrugëve kërë këturu, dhe zdi ku shkoj, zhullë t'jam prapun, se ajo një bohem nuk e don, sa të desha shpirë s'mund t'a dish, të vodhëm ty pabesisht, me pije mbys, dhimbjen pa fund. Sa e lumë t'urje, unë se di, me atë që jeton, mund t'a blej dhe ty dhe botën vetëm zemrën jon. Në dita një streja jon, dhe strete mëm në sy trishton, si një bohem, si një gjokon. Unë jeti pasus janë vërte, po në ndra e shovete mbre, në përpave të me mishta gjoj unë hënën si monet. Ti po fleta një gjokon da ime, që ju si dembi mua zbraze, as rufes më vrasim do të se ka një zot. E si rrugve këtë mori fund, fatim ku të ru, ty së kam tani dhe në shi, pia po më shkun. Se në dashuri kur të dham, jo deja zder dhe ashle, të desha gjokon ty një bohem. Unë jeti pasus jam vëte, po në ndra e shovete mbre, në përpabe të pëmishta gjoj unë hënën si monet. Ti po fleta një gjokon da ime, që ju si den bi mua zbrazet, as rufec më vrasin do të se ka një zot.
unë jeti pasu si janë vërtet. Po në ndrajsho vetë mbret. Në përpabe tok me mishtar gjoj unë hënën si monel. Ti po fleta një gjokonda ime. Shiu si det mbi mua zbraze. Astrufes më vrasin dot se ka një zot. Astrufes më vrasin dot se ka një zot. Faleminderit, faleminderit Drilon. Pse i hoqe syzat, Valon? A kjo kongi ishte pa syza? Faleminderit shumë. Drilon, kënaqësi që të kemi pas gjatë gjithë sezonës, sepse sot i bie është e hëna e fundit që jemi bashkë. Drilonin na është bashku dhe na ka sjell këngë të bukura gjithmonë. Kemi edhe një të përbashkët me Drilonin, e kam kuptuar që frizerin e njëjtë kemi. Edhe pse, ha? E përshëndesim Vetonin e Lux Barber Shop. Nese, me flokun ja kam kalu pak se kam bëj intervenim, po me rëndësi është berberin e kemi të njëjtë. Faleminderit shumë. Duat të kthehemi tek ju Vesa. Ju organizoni disa pushime ekskluzive, ndo vende që si kem ditë që ekzistojnë hartë. Si e gjetët vetën atje, sepse gjithçka ka nisur me muajin e mjaltit tëndin duket. E vërtet. E kemi edhe një video që do ta shohim gjatë bisedës. Okej. Okay. Atëherë unë kom qenë kështu gogja insistuese në raport me martesën, do të thoni kom kërku burrit, flamurit. Thosha, a din çka nuk po bëjmë as dorsëm, as po duk këto arje, këto që shi ka në opoj, traditat. edhe thash, po shkojmë dikun pushim. Në atë kohë fillojnë Facebook edhe në Instagram u bo trend Maldives. Thash, a din çka, në avet se patëm fillu agencionin edhe thash, a din çka, thash, po tentojmë ja bu vetës fillemisht, thash, si pushim. Edhe me ndru pa konceptin e dorsëmave këtu në thash, u shbo mu bajatë edhe. Edhe vendosëm edhe gjetëm alternativa, sepse ka qenë shumë e fështirë në atë kohë. Edhe përveç që e fështirë me realizu, ishte një farë kështu e pa njoftun, qka ka, qysh me shku, ushqimi, ajo kjo, bile po du me tregu që ko marë pa shteta me veti. Një Maldive. Po, po. Do me thonë, ata që marën speca në lqen, e ndorës janë të falur. Po, së këm ditë, aden, ase, po jo me duku. Sëpse pushimi është edhe një farë edukimi, edhe një farë kulturë. Edhe vendosëm e realizume dhe shkuma atje, edhe ka qenë spektakulore. Pra edhe kështu pa të fillu. Na ishim në resort, kjo pamje që po shkuojmë po momentalisht, ishte një televizion i Azerbejxanit dhe kërkëshin një qift me realizu ceremoninë e martesës. Dhe me thonë, këto video janë televizionit Azerbejxanit, ATV ishte edhe ajo. ATV edhe ajo është, pikrisht një kështu rasi. Edhe ata thamë, po ju realizojmë na dorsëm, na ishte e kushtush me diku $2500, ta po ju realizojmë, thana, pa pagjes, ta veç ta po pranoni me u filmu. Edhe unë njëri isha kështu... Ok, do me thonë, ju bo falas kjo ceremoni? Po, na është bo falas ceremonia martesore. Kur ta dënë, ta dënë. Edhe qërtu të realizu si edhe mandej flamuri pësho në një moment, na ishim në mujtë mjaltit, edhe përsho tha, apo vjen, tha me bo, tha site inspection, na e quim kështu me shku me pa resortin, në thonë, se cilin detaj të resortit. Edhe unë e thash, qysht ash jetu dalë me punu në pushima, tha po, thash jo, unë e s'po vi, thash ka, edhe pak kështu me një fara, si na gratë. I not. Pak. Edhe nëjse, kishte bisedu me menagjmentin, e ka marë kontratën, ata kanë qenë pak skeptikë, se realisht Kosovë nuk e ka njoftë. Do më thonë, nuk e ka njoftë Kosovën si shtetë as ku është, edhe kanë qenë pak skeptikë, mirë po kanë vendosë, sepse s'humbin kur gjo, dhe vendosën me na jopë kontratën, edhe kështu fillu me promovu në rjetët sociale, edhe ka shku disa muaj, diri sa kemi arrit, do më thonë, me sjellë. Gjithë shka njësë në muajnë e mjaltit, pas taj keni bo kontratë, keni fillu me i që tjertë. Sa është? Duat dalim të ajo pjesa që tha, do isha një eksperiencë ndryshet dasmës. Tashmë janë bo disa të tila. A nuk janë këto një farë mënyre në aspektin psikologjik stres për të tjerët? Pritshmërit e të tjerëve? Jo, po tjerë që e shojnë se dikush po e bën dasmë në Maldive që shme bota një nanë në borë në shpi. Po pa tjetër është qajo që e cekom në fillim, do me thunë, gjithmonë nëse krasojnë vetën me dikon tjetër, e marim si referinë se mirë qenë,
dalin pasaj edhe prej vete, se nështë anas si person, kur që atësan se këshim pas dëshi, nështë anas si person, ishim kom prej atyune grave, të cilat këshim dash më martu me tupone. Pastaj, tupo, du më tonë në ndrënë, edhe tupo, pse, tash pa lidi me tupone, ma mirë Maldive. Ama unë e këtë rast jo martu edhe me tupone, dash më në borë, po ma ndihë kemi realizim. Halova e kushtushme. Ma shumë me tonë që jam kënaqë në dorë, s'më në borë edhe nuk e ndroj me kur gjo. Me më pyte dhe njëherë dhe njëherë. Ana, ku e donë ti? Cilën e donë? Cilën e preferon? Unë kom qef. E ti të dyja? Jo, në borë se kësha bota. Në borë ka deku ho bota. Mirë. Jo, në borë se kësha bota, se në borë. Po, qashtë në borë. Dhe përëndim djeli jashtë, po jo qështu me klima që pi bojnë. Me dizvere, me klima, po hinë mrena. Po paguin 100 euro. Edhe në mufladit. Do të qojmë se si, pak më vondë, si pushojnë kosovaret, si pushojnë shqiptaret. Po se pari do të bëjmë një lidit drejt për drejt me një kolege nga Tirana, psikologe, Qeri Medacin, e përshëndesim. Si e një ndëruar nëse po më dëgjoni? Përshëndetje, po. Përshëndetje, jemi në sezonën e pushimeve dhe ne kosovaret jam sëmë kryesisht bregdetit shqiptar. Si është si vjet të pushosh në bregdetin shqiptar? Po, në ratë të parë, pushimet jenë relax, dhe relaxit jenë vetë pushime. Pastaj, në basi relaxit nga që jenë pushimet, në ratë të parë shikohet gjendja psikologjike, gjendja mendore, shpirtërore dhe fizikore. Për njerë ju. Sa ko na mjaftojnë që të pushojmë ne? Por varë dhe gjendje njëriut, por dy javë, një muaj është mjaftë e domosdoshme për njëriut. Shiko, ne kosovarët, kur vim atje kemi shumë kërkesa. Ju jeni vendorë dhe ndonjëherë nuk kuptohemi ndërmjet vete. Në ndodhe dhe kjo. Po, ku i bëjnë shqiptarët e Shqipërisë? Ku e kanë trendin për t'i bërë pushimet? Por, tani, për shembull, mund t'i bëjnë më shumë në Sarandë. Nga Staranda, nga Durësi. Oke, për ty, cilat janë pushimet më të mira? Qëfar kërkon ti në pushime? Ose qëfar ju thu... Unë do të regohem shumë e sinqert, por unë nuk bajdo më thonë pushime plash, sepse unë realisht falem 5 vakte dhe nuk shkoj do më thonë plashe. Oke. Po alternative pushimeve në plash, qëfar është për ty? Po, për shemull, për njërës të tjerë, për shemull, janë shumë të mira, për ta, për shemull, doken mjaftë e mirë, letësuese, por unë, për shemull, unë të gjithë vetën në natyrë. Bënë shumë pushime në natyrë, bënë ecja, apo vizita në vendet ndryshme? Partë. Qiko, e thame dhe ne në studio që janë të rëndësishme pushimet në aspektin psikologjik. Cilat janë ato elemente që duhet t'i kemi në fokus ne kur bëjmë pushime? Po, në rrath të parë është gjendje mendore, e thash, është shpirtërore dhe fizikore. Për shembul, për një njëri që ka problematika me shëndetin mendor, për shembul, mund të ketë pak problematika, për shembul, që rregullime, aji për të dalë në natyrë se më të hapër, për shembul, si që janë për shembul dhe plazhet, aji merë vetën më mirë, ndjetë më mirë, një fry më të mirë, një ajër më të mirë për vetë psikologjinë e ti. E thame edhe këtu që ndonjëherë njerëzit kanë edhe zili nga videot apo fotot që i shohin në rrjetet sociale. Si duket ky trendi i postimit gjithçkaje nga pushimet? Varet tani, varet se sa ndikon të më thonë gjelozia, varet se sa inat i kanë, varet dhe pasaj mund të themi dhe është gjendja ekonomike që po i qonë njerëzit drejt këti loj. Për shembull, një person ka shumë mundësi ekonomike, ndërsa tjetër për shembull nuk ka gjendje ekonomike, po asnjëherë nuk do të shikojmë këto gjëra. Do të jemi të fortë dhe do të punojmë që ta arrijmë dhe ne, si ka arritur për shembull ai personi, prandaj do ta hekim xhelozinë. Sado pak, domethënë që ndikon tek ne, por ne do të bëjmë të pamundurtën, pavarësisht sepse nuk është të mundur, sepse postimi i videove po ndodh për shembull nga të famshmit të ndryshëm. Oke, faleminderit shumë për të ndërhyrje drejt për drejt. Me qenë se ne vim në Kosovë, gjithmonë vim në Shqipëri nga Kosova, kemi dëshirë që ju të vini së më shumë në Kosovë. Po, nuk ndodhë. Ti, ke qenë Kosovë për pushime, me qenë se të përqenë mali? Jo, realisht, nuk kam qenë Kosovë. Atëherë të ftojmë, sepse kemi shumë ambientet mira.
Po, shumë e mirë Kosova, sepse aty i kam dhe motrat, kam dhe babin aty, por nuk kam qenë, do më tonë për pushime, kam qenë një javë, një muaj, por për pushime nuk kam qenë. Faleminderit shumë, kënaqësi që të patëm në këtë lidhje drejt për drejt. Faleminderit shumë. Do doja të vazhdoja me Vesën, sepse ta lam rrëfimin në gjysë. Do më thonë, gjithçka nisi nga muaji i mjaltit. Pikrisht. Po, besonit se ka kosovarë që bëjnë pushimet tila luksose? Po, na me thjesht, unë nisëm me qatë mendimin që duhem i vendit me i dhonë diçka. Jo, do më zëdëshmërisht, do më thonë me përfitu në aspekt ndoshta veç material. Ideja ma shumë ishte koncepti pse na nuk po bëjmë diçka që dhe njerës tjerë me përjetu këto. Ka të bëj kjo me një turizëm kulturor? Pikrisht. Pikrisht, pra, sepse realisht edhe udhëtimet, pushimet të formateve të ndryshme në një farë forme të plotësojnë në aspektin kulturor. Pra, unë mendoj që edhe do të thonë, fëmijët jashtëzakonisht shumë në udhëtime formohen. Unë i shoh edhe fëmijët e mi, sepse na me fëmijë udhtojmë shumë. Përveç udhëtimeve që i bëjmë personalisht me burin në shkak të punës, na gjithqysh minimumi 3-4 pushime në vit i realizojmë me fëmijë. Pra unë e ka raste kur edhe në punë, e shfrytëzoj raste mi marë edhe fëmijët me vete, sepse unë e shoh që jashtëzakonisht shumë ju ndron bot kuptimi kur kthehemi prej pushimit. Pra i përmbush në çdo aspekt. Kështu që mendoj që edhe në atë kohë kemi pas këtë koncept që duhemi Kosovës definitivisht mi ofru diçka të qasshme, që njerës me dalje dhe me pas se ka diçka edhe jashtë Kosovës, pra ka kultura të ndryshme, me umishëru njerës tane dhe me kultura tjera, ashtu që me fillu kjo shoqëni, dhe më thëmë prej disa bazave, ndërshta prej print që dalin, jashtë me fillu edhe print, pastaj ata fëmi me eduku edhe me fillu me uformu, ka dal një shoqëni e shnosh, sepse për fundimisht unë mendoj që pushimi të forman gjitha aspekt. Do doja të vazhdoja me ty, pikrisht, Ana. Gjuta. Oke, djelin dhe detin e gjen, kudo? Këto aspektet tjera nuk i gjenë gjithë kund. Dhe ti i kërkon këto. Qëfar të bënë për shtypje? Në se cilin u thëtim, se cilin është një historin vete? Se cilin është një historin vete, se cilin është knacin vete, se cilin është eksperiencen vete, dhe se cilin kulturë dryshon për tjetërës, ushqime, njerëzit që ushqeshen, edhe në ki njerëz ftoft që konë me një shtetë, menon që jonë ma të butel e kundër ta. Unë të thash, ata që më njojnë, shoqënia, dhe ka ne kam në rjetët sociale, shokët, e din, deri tash, kom qenë 6 herë në Barcelonë. Ndikë kushtët, a e ka gjithë kjo dikon në Barcelona, që apo shko që atë shvesh. Jo më dashuru në atë qytet. E kom thonë edhe disa herë, po e thonë prapë është qytet, ku edhe dritaret kam busë qeshi, edhe dritaret qeshi në atë qytet. Si vjetë, i kom disa destinacione në kokë që i kom e shku, e tha, fëmijët e mi këthejnë ndryshen nga ustimet. Është e vërtet, sepse edhe ne si njerës ndryshojmë. Ustimet janë shkollë në vete, kemi studiu, jemi shkollu, janë shkollë sepse, thash, takon kultura ndryshme, edukohësh, ke muzik, shrepamje, ushqim, është edukat në ushqim. Shkuarja ime në Barcelonë rezultoj me recetën paeja, që është recet tradicionale e tyre orez në tafë që e bojnë më ndryshe, krema katalana, deserti famshëm atje që e kam pregadit në shienë anës edhe janë prit mirë, janë gatu edhe nga të tjere. Do me thonë edhe nga kuzhina ke marti atje? Pa tjetër, pa tjetër, të pëlqen diçka e mëson edhe e sjellë këtu, do me thonë, unë thashë shkollë në vete, pse edhe na, mos mi shiju që ato pjata, nuk kemi mundësi, sepse Spanja, s'kemi mundësi me shku, pëse mës me amuncu, me asil një copë Spanje në Kosovë tanëve. Do me thonë, njeri ju, okej, 4 herë tha i që i fëmit, dikush në shtas kam ri kur mi që fëmit, sepse është mundësia financiare, dikush nuk e ka mundësin, por njeri ju, në që fëse dëshiron, e don ustimin, do është mas pari me e dasht, se dikush i ka pun të mirë me pare, por nuk ka qef me ustu, ati i duke tragedi me i shpenzu ato lekë. Të më të masë pari duesh me e dasht, sepse në qoftë se e donë, ti kursen gjatë gjithë vitit, jo 4 herë, po një herë në vit, ja bënë vetës andrën realitet me e vizitu atë shtetë apo atë qytetë atë destinacion. Krejtër sa ke dëshirë, qoftë ke dëshirë edhe punon për ato, krejtë i mri njeri jo. Unë kom pas andra, unë e krejtë, dhe tash i kom realizu vetë.
kërkush, as mi ka pagu, as mi ka bu, krejti ku mbo vet. A kom shku me kredit kartela, a kom hi bërgj, a kom ledh, i kom bo vet. Shumë okay. Shumë normale. Gjdo temë është një histori, se cili na mëson. Po edhe na përmbush. Prandaj, këto aspekte, sa i kanë parasysh kosovarët? Ty referu punës ta me psikoterapi për të rritur dhe për fëmi. Na gjdo fund vete bojna një lumtim të brendshëm. Edhe un komendim pozitiv për pushimet të çfarë do lloji për shkak se na e vrena prej kërkesave të psikoterapisë, që në sinën e pranverës edhe verës kërkesat janë shumë atulta, do të thonë edhe personat okay. Që kanë qenë duke ndjek tretman psikologjik, ndihen më mirë edhe nëse kanë ardhur 3 herë në javë, vinë 1 herë në javë për shembull. Do të thonë vullneti i njerëzve është më i madh dhe lidhja me natyrën është shumë më e madhe. Unë në këto momente më kujtu një projekt jami në moshë shumë të hershme, kur i kom pas 17 vjet, ka qenë projekt humanitar, edhe e kom pa që edhe njerës, do më thonë, në nivel tepër të ullët ekonomik, në sinën e pranverës dhe verës, ata lidhen me diçka, ndihën ma mirë, nuk i kanë në mendje vetëm vujtjet edhe gjanat negative, dalin, nëse kanë ambienti brenda të keq, dalin për rrethë dhe ndihën ma mirë, kështu që kjo si nëse din me u shfrydzu, mund të shfrydzohet nga çdo njeri, në mënyrën e tyre, të se cilit do, dhe të ndihen ma mirë. Por, pushime kosovarët, mendoj që bojnë shumë, mendoj që si popull investojmë shumë, e pastaj sa kënaqemi, ajo është individuale. Po? Isha lidh pak që to, se e tha me psiqikën, për nëmë është me psiqikë, po du me lidh me emisionin e fundit, për shumë, të shikus kanë me pas mundësi se shia përfundon me sezon djelen tjetër, edhe që isha një këthash që punova, e tjenë montaj, po edhe ty qenë atje e gjitha dhe tëftuarën e fundit, edhe ty rezit plash e thira direkt, më ndhe folëm telefon edhe binda edhe erdi edhe jemi shkri në emision, më thë ishi njerëzit që e ty kalun pushim, i thash është meditim, është momentalisht i thash jom ty u knashim ty e që të sutrunin edhe shpirtin, po edhe fizikona, sepse jetu pushu edhe ka qenë tamam një meditim, si rehabilitim hesapi, që kur jam këthy në gjirem, dola para kuzhinës me gjiru emisioni, thashtë jo, po him prej derës, se jemi këthy prej fushimit, e ato e shpreha dhe para kamerave, të lumturon shumë, të lumturon, okay. Sepse ne imi qenjet që punojnë shumë, edhe harrojmë me pushu, edhe kur pushojmë, që aty e shojmë që trupi edhe truri pas ka pas nevoj, e nuk e pas kemi dit. A ka kultur pushimesh nga kosovarët? Po jo, po kemi fillu me ndryshu shumë, pa tjetër. Po, une me thonë prej përvojës këtu të dorës të parë. Cilat janë aspektet pozitive që i kemi? Une po e shohë ndër vitit, dhe me thonë njerës kanë shku në ndoshta gjdo vit në Antalya. Edhe në opa të bo, Antalya, Antalya, Antalya. Dhe kanë fillu njerës me u eduku realisht, me kuptu që nuk është gjithë qka Antalya, nuk është gjithë qka pikrish deti edhe plash, pra ka edhe vendet e tjera që ti mundësh me shku dhe me eksploru dhe me taku njerës të ri, me taku thjesht ndoshta edhe për shkak se udhimi në një formë të bën më modest, të kupton që ti në këtë botë, se kemi pak na kosovarët këtë tripin, kështu të pak më si populli jemi me një ego gogja të madhe, kështu që udhimi të bën me kuptu që në botë jemi veç një kështu një personazh kaluse dhe pikrisht musafira. Sepse ti sheh njerëz e njerëz e njerëz të pasur e të formuar në çdo aspekt e tjerë e tjerë edhe e kupton që, okej, jemi këta që jemi, hajde të jetojmë këta që jemi edhe mos të kalojmë për çmërit e egove tona. Kështu që kanë fillu njerëz më edukune, për shonë në baza ditore, pra kanë fillu njerëz që mos me shku veç në deti, me shku ndoshta edhe në qytete të ndryshme, me vizitu kulturat, me vizitu muzete të tëne. Pra, unë e mujë me thonë përfundimisht prej përvojës personale, që ka fillu me undru trendi i pushimeve dhe jam shumë e lumtur për këtë pjesë. Ok, unë e kësha cikë veshurinë, pytjen, përgjigjen e pytjes tone, me ndoj që të njoftë kulturat e shumë popujve të ndryshëm edhe të qenë prezent në shumë shtetet të ndryshme, unë me ndoj që veshurie jona apo pike fort është afërsia me familjartë. Ok, pushimet me familje. Po, pushimet me familje edhe ndjenja që kur një Kosovar shkon për veti, me ndonë pasaj edhe për tjetërin në familje, që edhe aja ka me shku edhe aja. Dhe me thonë, afërsia në familje, apo bashkësia familjare, me ndoj që vazhdojnë me kuon pike forte njëve si Kosovar, edhe në pushime. Dhe me thonë, shesh shumë pushime familjare. Po në përgjithësi kështu? Në mënyrës
se si i bëjmë pushimet ne, kohën që i përgjedhim, me këtë shkojmë, si e kalojmë atë ko, gjithë kryesisht rrim vetëm plazh. Jemi në Durrës, po nuk e dim Durrësin. Nuk e shetisim as Durrësin. Po, unë pajtona me dy bashkëfolëset që kanë ndru, dhe me thonë, nuk është që nuk po eksplorojmë, tash shumë a shumë. Kemi fillu. Po, kemi fillu të eksplorojmë. Ndoshta, tash, ana pozitive e rjeteve sociale, është që kjo që ndoshta të shtin pak me ullum tu ma shumë. Okay. Me një region që ti ke qenë disa herë, po që nuk e ke di që qenë ka një vend tjetër, që ta shumë letë mëson prej rjeteve sociale, edhe shumë letë pashtu shkon me Google Map. Po, e vërtet. Për shambull, dje, thashtë s'kom dalë heq nga banesa. Dite djel, gjithë ditën pijame. Edhe, është një numër i madh i artistëve, muzikantëve, mbotë që na pëlqejnë, po ai që ma dritë shpirtin është Andrea Bocelli, edhe thëm me zi spres me shku një dit në koncert të ti sa është gjallë. Edhe thëm garant kur komu unë koncert, ai të këndu në këmë qajtë, ai të këndu në këmë qajtë. Kur dje një shoqe nga Tirana, edhe e bona shërë një rilë së ti që e kinë zirë në një koncert, qindra turist nga anë e mba në bota që kanë shku me apagu biletën edhe me e dëgju. Kur më shkruvi, o, Anta, do të shkojmë së bashku? E tash, wow, e tash për një me e kia. Në njërin nga koncertet e Andrea Bocelli, tash, unë e komandër me shku me dikon, se ti vetë shumë shkon. Ose shkon, po me shku me dikon, me shoqni dikon. Ama atë dikush që e don Andrea Bocelli, se s'muret me shku dikush të një artist që nuk e dëgjon. Edhe tha, futu tha të ky link, tha, e mikëshur datat ku që shtek, edhe që e lidhe me rritet sociale. Për mes rriteve sociale, ne për mes një influencere e blogere, ajo ka shku me një destinacion, ajo është milioner, është e pasur e tjerë, po edhe na mune me shku në atë vend, sepse nuk kushton, zdo me thonë që një milioner shkon në destinacion, edhe na mune me mos me shku. Ti mune shme shku, po nështë ajo në hotelin ku po flana jo, po në atë qytet, në atë vend, në atë ishull mund të shkojmë edhe na, që nuk jemi asaj kategorie. E që të po do me dalë në linkun të ishi që koncertet, po e shoni qytet, Taormino në Sicili. Taormino. Edhe hina në Google, ajo ke magjike, pat bregdet, ndërtesa me ngjyrat, vjetra, i thash, jo, i thash, po shkojmë edhe në koncert, po forimi, i thash, trinet, po e shetisim pak. Do me thonë, një koncert na mundëson që ta hullumtojmë, ta mësojmë një destinacion, një qytet, një vend të ri dhe një kultur. Po, sa kanë mundësi njerëzit që ti bëjmë këto që i thua ti? Po, mirë dhe, 100 euro është bileta e koncertit, që 200 euro e aeroplanit. Planifikojnë një vit më herët, mbledhi ato, mundësia është në vësh a dënë, unë thash ma herët, a ke dëshirë si njeri u mledhë, na ma herët pa hinë emision, kem të i folë dhe tema, kështu për ditë shmërinë, na ankomi, nuk kemi, po sa silën postat e zarës në për Prishtinë, të shke paketa, që jasë një paket nuk është nështë 300-400 euro, a e vesh, a se vesh një herat fustanë, mos e blej një herë që ato, kursa e dhe shko. Dhe më të rësullë, gjithë shka është e mundur. Dhe gjë është e mundur. Gjithë shka është e mundur. Vesa, sa hargjën Kosovartë për pushime kështu? Ama e sinqert, Vesa. Sinqerisht. Jo ato pushimet e shtreta, ha? Po na intereson, edhe shtreta. Po më një mesatare kështu. Jo, ka, më varet për destinacionit, të na fillojnë prej, du më thonë, edhe diçka ekonomike, shkojnë edhe të ato super luksoze, nuk po du me përmend shifra, por që, më thonë, të gjitha kategoritë, sinqerisht, më thonë, ka, që po thotë, ana, na kemi pas shoqe, raste konkrete, që kanë ardhi, kanë ledhë paret një vit, janë bo bashkë edhe jo njësë me shku në Romë. Më thonë, është rast pikrisht që po thotë, ana, nuk kanë bledhë në Zara, në aty, në këto, edhe i kanë bledhë paret e tyne, edhe në format të ndryshme, kanë gjeneru të hyrat edhe kanë shku. Pra, asgjë nuk është e pa mundur, pikrisht edhe sot gjithë që ka mundur me u arrit letë. Jo, dhe më zëshmërisht, du është gjithë që është me bo pushime dhere në 20.000 euro, mundur është nështë edhe me 5-600 euro me përmbledh një pushim super të mirë, 3-4 ditor, edhe me u knaqë një shëqni të mirë, ose familje, ose që do qoftë. Okej. Për ta mbyllur, si ke planet për pushime si vjetë? Se halas kishe pushu, ti e unë për preferoj me bu pushimi apo shkëputje të shpeshta. Edhe ju të planifikume në kuptimin që me marë për shambull komplet një javë pushim, më duket që është pak e pa mundur më shkëput prej punës. Pra, po thëmë është individuale që është ja, për shkak se se cili prej neve është i lidhën në ndryshe me
punën e vet, dikush e shijon shumë punën e vet. Nuk është çfarë do të preferoje 2-3 herë nga 3-4 ditë apo një herë 2 javë që shkojmë disa. Unë brenda edhe qendrës tonë, shpesh kur e bisedoj me profesionistë brenda, gjithmonë ju thëmë, ju mundemi kërku pushimet kur do që ju ndijeni. Edhe nëse nesër agenda është prej orës 7 dhe në orën 8, nëse ti nuk je gati thjesht, shkrujëm një koma për para dhe mere që atë hapsirë edhe këthejo ma mirë. Kështu që shumë ma mirë është... Pra pushimet gjithqysht këthejnë ma mirë. Unë mendoj që po shkëputja, po pa tjetër, mendoj që shkëputja në momentin e nevojshëm dhe në mënyrën qysh për ty është e mirë, pa tjetër që sjell produktivitet dhe cilësi dhe në punë. Ka raste kur dikush kthehet më i lodh nga pushimi se sa kushkon. Po, ka edhe të tilla raste, për atë arsye po e them. Çfarë bëjnë këta? Është çajo e para, është niveli i pritshmërive të larta edhe mos menaxhimi mirë i stresit, kërkesat të shumta ndaj vetës, mos vënja e limiteve për çka për shembull ty nëse e din që një vend të acaron ose menajt me një person nuk të pëlqen, atëherë provo me e hek prej listën të kohën kur ti don me pushu. Do me thonë, duhet me bu një farë plani për vetën, për menajim të stresit të në personale dhe dëshirave të tua personale. Kështu, unë bëj pushime të shpeshta, nëse që unë pushime shkëputje të shpeshta, po që nuk jonë kaq të gjata edhe munduna me qenë varsisht që shëndina në moment të caktuar. Sa na mjafton 2 ditë me shku, dika veç me ditë ceremoninë që kime unisë. Një kafe vrefe, një kafe. Ka njerë mjafton një pauzë. E merë me vete kafe. Veç me pi. Dhe dija ke një pa që ka dal një trend në rjetës sociale, po thot aty, po thot adin qka, veç mere valigjen, shko diri në aeroport, bëne një video, edhe konfuzoj armikun tonë. Ja përmushe. Ndove dhe kështu. Vesa, faleminderit shumë që ishte sonte. Faleminderit Ana. Faleminderit Dafina. Ta kalzove kur kemi shkuën pushim ti. Unë dashta mja bu një ftesë këtu publikisht Resulit, po tha nuk i pëlqej pushimet, tha nuk i pëlqej plazhën edhe detin, s'po di çfarë më bë. Ti bëje ftesën tani në shtëpi. Çoje hiking, çoje dikon. Jo, unë çdo e din Zoja, çdo diele jam në mal kështu. Atë pjesë kam të padiskutueshme. Okej, kam të aranzhuar edhe përsëri mal. Një 8 ditë një ecje të gjatë në një malë në Turqi. A ke qenë në theth? Po, thethin disa e. Ta shohim në ashtë ta qenë qef plaza Resul. Për detin e kam një plan përveç si ta gjej kohën. Super. Ja, ja, nuk e lajmë mangut, po me mujtë minda, faleminderit shumë. Po më vinë në ciklet, po më shtinë me folë për gjanat mija personale. O, dhe, dojnë me ditë publiku ndërsta, dojnë me ditë edhe për ti publiku. I mbajtë e informuar rjetës sociale. Faleminderit shumë, knaqësi që ishim. Ajo që di është që gjithë kemi nevojë për pushim, nuk ka rëndësi stina, po do të ishte mirë që të kemi edhe mirë kuptimin edhe mundësin nga ana e punës që kur vërtet kemi nevojë për pushim të paktën 2 ditë të mund të shkëputemi. Kënaqësi që u pata këtu. Faleminderit. Do ta bëjmë një pauzë publicitare, kthehemi përsëri në studio.